faqet Heidi tregon gjithçka që nga martesa tek raportet me familjen e Romeos. E ftuar në Top Arena, mbrëmjen e djeshme ka qenë Heidi Baci, një prej finalisteve dhe konkurrenteve më të komentuara të këtij edicioni Big Brother VIP Albania 3. Rikujtojmë që brenda shtëpisë ajo nis një romans me Romeo Veshaj, ndërsa mbrëmjen e sotme Heidi zbuloi se pret një propozim nga Romeo në mënyrë që të realizojnë dasmën e tyre. Ne nuk ndahemi dot nga njëri tjetri, fakti që është se ne kemi punën së bashku. Meqense gjithmonë kam jetuar në shtete të ndryshme, nuk i kisha rrënjët kaq të futura në Itali, një lloj si Romeo këtu. Unë anoj më tepër tek Shqipëria, më thot gjithmonë Romeo, po sikur. Ndihem shumë e dashuruar, e kemi shijuar njëri tjetrin në maksimum. Ne jemi shumë njësoj në shumë aspekte dhe vjen mirë për këtë gjë. Poezin që hodha në Instagram e kam patur një frymëzim të momentit, ai vendos këngët vlonjate, ka qenë në drek tek shtëpia e gjyshërve të Romeos, jam kënaqur me ta, i dua shumë sepse janë shumë të ëmbël. Të keqen nëna, më thoshte gjyshja Romeos. Familjarët ende nuk kanë ardhur këtu, por do të shkojmë së shpejti atje. Dasma nuk është në dorën time, pres propozimin, ka thënë ajo.